valla, nuk e lëshon muzikën ai. Ja, ja, e koko, Gjambo, ja, ja, ja. Dale? Si që nga? E di thash, provoj audion, e kemi, jo, vla, zi gjogje faron, kështu është, vete ke fajn. Ta dish. Që, e, po, unë që zdi nga këto kërsimet latine fare. Vazhdo, në, unë zë gjoj gjë, dëgjon të gjë? Shumë pak, pa nuk ka problem. Vazhdo, në, quna, vazhdo, në, shumë mirë. Hajde, tere, kujt, jemi gati për trupa e baletit. 92, 92, 6, 4, 6, la muzika in studio, vjeni. Jo, vla, nuk vjeni. Erdi! Hajde, erdi, hajde me ti, hajde, se erdi. Është e hënë sot, do t'i bëjnë dy para, mbrapa këte, jaj, tre, dy, një. Lare, unë do kërësi si të dua vetë, nuk. Mbrapa, hajtë. E mo, hajtë. Si e bënë, si e bënë. Hajtë, ja, kjo është, po jo është ti më, ja. Ska gjë, ja, po e bëjnë me këndë. Alo! Hajde! E kemi telefonatë në studio, apo i qëfarë? Alo? Nuk do, nuk do. Një se erë dhe. Në lodhi kotë. Një se erë dhe. Përshëndetje. Me Hajde. Mirë shumë. Ra çfarë për ty u bëra pikpyetje? Te atë kërcimin që bën për ty? Shumë. Unë domethënë nisa si fillim se 2019-ën s'kemi fol fare. Fatmira, o Fatmira. Fatmira, ne si të dedikuam raportet. Të dedikuam një kërcim ty. Raportet? Raportet me kërcimin Fatmira. Kjo është për ty. Jemi uli prap. Kjo është për ty. Me këtë tani mos lësh natën. Da, pa të lëu natën. Çfarë ka këtu të bukur ka këtu të lëu natën ato këtu. 3, 2, 1, hajde. Mbrapa. Kjo është Fatmira, është për ty Fatmira. Faleminderit shumë. Fatmira, po të përshëndesim me një kërcim. Sa mirë. Bukur e. Po ç'është kjo? Më ke vendosur edhe të kërcej në këtë emision. Fatmira. Po si të kemi Fatmira. Si e? Ja, një sekundë të bëjmë pak një bisedë të shkurtër një herë. Si shkoi viti i ri për ty? Ule pak zërin e televizorit. Po pra. Shumë mirë. Po e ngrit çik televizorin sepse un po flas në telefon me juve, po duam të dëgjoj këtë tjetër fëmijët. A dhe lagon ti? Pak fare nga dhoma. Edhe do të dëgjojnë kështu bisedën. E kuptoj, e kuptoj. Atëri largoj pak fare ti nga dhoma, që mos kemi vonesa nëse luaj. Po ku e diti që ka dhomë shtesa jo? A, që është një plus një. Po minimumi tualet ka, no? Minimumi ka tualet. Më duke të batë mira. Jeni shumë të mirë të dy. Faleminderit shumë. Edhe jam shumë lumë të që flasë në ju. Po lëri këto. Jam shumë e regullë televizorit, do më thënë, stacionit. Trakisë do mos e lajë tuaj. E më lajë tani këto, kush ka paguar të flasësh kaq mirë tani? Se kështu thënë që i paguajmë këta? Ka paguar njëri. Fatmira, me qërë do luajmë? Pa, do të luajmë të puzzle-i. E ke gjetur luajmë? Po, në qovë se ajo është shqiptar, do me thënë është jeton Italia, po nuk është El Hajda? Ja ta shojmë, nëse ti po thua për El Hajda Danin. Nuk është italiane, do me thënë. Po thua për këtë personazh besoj. Po për këtë? Po, dhe kjo thua që është Elajda Dani. Me duket... Me qenë se fa në Italië dhe... Këtëm karriera. Se nuk duhet jetë vetëm një fjalë. A të nxanë kur e shesi Elajda? Po? A të nxanë thot me Elajdën shumë, thot Sara? Ja ta shumë dhe njërë. Se ti... Pra ndaj them, duhet bazosh më shumë të këfytyra, pasaj të fakti që ka jetuar në Italië. Me qenë se me të është... Puna që është ka jetu në Itali, tash mos është e lajde, nuk e di edhe pak si ftyra. Tani në ndërva... Në dajt ka rënë dëbor, dëbor ashtroj... Kitova po ja. Dhe ne... Dhe nëse ti e ke gjetur që është El Hajda Dani, mund të shkosh në dajt, por... O, sani... Ka gjetur? Por në fakt... Në fakët? Aman, normal... Në fakët... Aman, mos me ngrit gjakon se... Të ndurës nuk ka dëbore, E ka zakon, kjo e ka zakon, pra... Do me thërë, disa bukur është atje në dajt, ti do marrë është teleferikun, do luash golf... Do knaqesh, se ke i te sa bukur është bërë, po ti nuk ke fituar! Por në fakt! Po jetë të tjere malë! Pra, në fakt... Unë fitova, s'fitova, unë dëshkoj, po ha! Por në fakt, që t'jemi të sinqert edhe që t'kemi gjasë nga kështë munguar o shejtan... Po t'zirë, o rëndzirë, t'a shtrydhje! Në fakt, ti... Je fi! Nuk ke fituar se nuk është Elajda Dani, nuk është Elajda. Ona dishe, shko, nuk rihen femrat në ekran. E me sa e keqë që jetë, gjonë që a thotë sa e keqë jetë? Gënjen, thotë. Une keqë! Po tani, unë nuk të lëzë, do të në lëjt tjetër.
Ja, ta thot ky i miri. Me që je për herë të parë në 2019-ën, Sara, merë edhe lojën me gërma. Hajde, Sara. Sa i natë më vjen që i vendos ti këto, ishte për mua këta të fitonin gjithë. E për tani, po, më nxjerë ti mua... Ti më nxjerë mua gjithmonë, se më së nxjerë një. Hajde. Më të zini, më të zini. Fatmira. Jam këtu, po. Shpejt e shpejt, na duen për 10 sekonda, 7 fjallë që nisin me së që, si së qarimi. Së që, si së qarimi. 3, 2... Me që, së qarim, dhe më thënë, qakit që në to. Po, së që. Fatmira, së që. Qaraman. Po, duro, më duro. Fatmira, frikë. E mal, qakit. O, Fatmira. Qakit me mu, e mal. Fatmira, me së dhe që. A fillon me që, qakit. Për tjera e malit, në kokë. O, Fatmir! Këtë gjonë që të fëmë, që e gjerë malit në kokë. A, me që? O, Fatmir, përqëndrojemi pak, përqëndrojemi. O, Fatmir, përqëndrojemi. Me që, me që të malit. Jo, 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 me së që si së qepë, si së qarim. Sjarim, o, Fatmir, sjarim. Sjarim! Shifate është të rjejë. A në luaj ma përnë, mëse ka të tjerë gjithë më presin. Me së që, së që, së që si sjarim të tha Sara Gjordeni. Gasi. Si qep, hajde për tja dy. Qokolat, ja, qokolat, qep, qen, mregullam. Nuk ka mundësi, nuk ka mundësi. Nuk ka mundësi, je pa parë. Nuk ka gjë fajnë, shumë të mirë, falenderit shumë. Falenderit që nasole umor, po ja plasën se që mësaj. Në knaqe. Në të gjithë kuftimet e vjallës taj. E me se që dhe ti, qokolat, makin, lundrim. A një ka zbike, qatë kesh aty në futja. Ato buz, me se që. Alo! Tavolin Messi! Alo! Alo, përshëndetje! Po ku je, moj, ku je? Ja, ku t'keme? Ja, ku ja, ku ta dhjën ku je ti, ja, thot? Ja, nga kukësi. Si e ke emrin? Po prit përnë, sëpse ka emrin njëherë. Si e ke emrin? Gjemile nga kukësi. Gjemile? Gjemile si jo, Gjemile? Par një pjetët, që kështë për t'i pjetët? Mje, mje, jo si e një, mje, gëzuar njëherë, për shumë vjetë. Gëzuar, Gjemile? Edhe ti. Nëse ne në Tiranë që jemi mësuar me djelë, po plevitosemi, imagino si është koha në kukës. Në kukës, borë, stokë. Sa centim, sa centim ka shkuar bora në qytetë? Urda? Sa centimetra është bora në qytetë? 10 centimetra, nuk është shumë, po është shumë stokë. është shumë stokë. 10 centimetra, nuk është shumë? Ju ngroheni me dru, me gaz, qëfar përdoni për ngroje? Me dru, me dru, me dru. O, sa rehatë. Keni o gjak, qëa keni ke shpia o gjak? Me o gjak ngroheni, me o gjak ngroheni, thot Sara? Jo, dru, zjarri, për e sop. Me sop, po. Ka një periull të keqe kjo e janarit, se kur ke dru dhe të ngdije nerva, të vjen një dru kështu baba, apo jo është vetëm për dru, për dru zjarri? Që ke pasu shtuaj në mendë? U s'ka pasu kur se në mes tjarë, të kështaj të, po është një risk. Ja, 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 nuk të shaj shumë. Ka ngalura të të mami me sapë, me sapë. A, shtu dhe. Në bëjnë ca gatime këta, mama, të sobën me drushë. E vërtet, soba me dru jep shie shumë gatimeve. Me qëfar do të luaj me dashur? Hajde, Gjemi. Mund një sfidoni pak lojra, që të... Atëhere. Lipi filmat, Sara. Kemi tre filmat shqiptarë. Do t'i shosh një herë, në që ose i gjenë të tre titu, shpallë është fituese. Hajde, shojmë, sigi jepi, di shojmë. Në vjen zërë i qikë në vënesë. Ne duan tre tituj të filmave, dalove ndo një apo i qëfarë? Të pari një, i dyti... Ha, i dyti? I dyti dhe i treti janë filma shumë të famë shumë, në fakt. Ajde, ku kësi që të lëmë hapsi telefonatave? Mirë, bëjë një urim për vitin e rishmet e shpete dhe ikim, përshëndetemi, bëjë një urim. Këtë loja e pazullit, mështë Arilina Ara?
Bravo! Jo, nuk është Ari Lena Ara. Të përqafoj. Faleminderit të dashur. E duke qenë se po ngatrohen shumë te puzzle-i, personazhi është tash që ka jetuar në Itali. Një vit të mbar, një vit të mbar. Përshëndetim. Shëndet. Apo është italiane? Unë fash është italiane, se di pse këto po. Të gjithë po kuptojnë sikur është shqiptare që ka jetuar në Itali, është italiane këngëtarja në puzzle. E una ragazza 100% da Durazzo, ama da Titani, nga italiane, nga Italia. Pse dursi fume italiane shoqëzore se. E bëra. Është italiane puro, e vërtet. Madje italianët e kanë me shumë krenari, është nga këngëtarët e brezit të ri, që ka pasur boom këto 5-6 vitet e fundit, ka dalë nga talent show, tani vetëm t'ju them edhe emrin. Po kam përshtypjen se këto shqiptarët që puna telefonojnë, nuk që ka shumë të lidhur me showbizin italian. Mund të jetë edhe kështu. Do gjejmë vetëm amerikanë kështu. Hajde gjejeni edhe këtë, ti tregoni armali që nuk shikojmë vetëm showbizin amerikan. Dhe me që deri tani kemi pasur zonja në telefonat, kujtoj që pas kuicit do të kemi një mjek të nderuar i cili do të na flasë pak për mjekësinë alternative, për ndihmën që na jep kjo mjekësi për sa i përket alergjive të stinës, por edhe pjesa jo e preferuar po, në mjekën. Detox pjesa e detoxit është. Të paktën për ne vajzat që duam ta kemi trupin në formë dhe duam të heqim ca kile, po në mënyrë të shëndetshme ama. Jo të nisim këto dieta që janë të forta që nuk na përshtaten. Detoksi është shumë mirë edhe për të pastruar gjakun, kështu që është diçka shumë e mirë për të folur sot. Ne kemi kategorizuar edhe ditën e çdo jave në trokit, sot është e hëna zakonisht në pjesën më të madhe të rasteve është e mjekësisë me ndonjë diferencë të vogël, kështu që bëhuni gati. Kam një tjetër telefonat. Alo. Alo, përshëndetje. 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 Jam Sibora nga Vlora. O Sibora, si mirë se na erdhe. Mirë se na erdhe, o Sibora. Si jemi? E di sa qef e kam unë emrin tënd, Sibora? Po pse? Më duket shumë emër shqiptar, më duket shumë emër i ngrohtë, shumë emër gjan. Sa vjeç je ti, Sibora? Sa vjeç je ti, Sibora? Sa vjeç je ti, Sibora? 24. Edhe 100 u bësh. Edhe 100 u bësh. Faleminderit. Je në studime në Vlorë, ke mbaruar? Po, kam mbaruar masterin, kam dhënë gjitha. Për çfarë? Biologji në edisi, master shkencor. Bravo, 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 shumë suksese. Çfarë dëshiron ti të bësh me këtë diplomë që ke? Të rinë shpi se pa puni. Pse kështu? Pas ke ishë në të me vështirë, po që? Na falë që qeshën pak me fakt një që e pa punë, po e the ajë sportive. Mënyra se si e the, po pra ishte shumë easy. Si është situata e punësimit të të rinjve në Vlorë? Ka hapësira për të rinjt apo i çfarë? Është shumë e vështirë këtu në Vlorë, në fakt. Të rinjt i ke vetëm kafeneve. Imagjino kur është e vështirë në Vlorë se si mund të jetë në qytet akoma më të vogël. Po, po e vërtetë është. Po, po. Hajde ne kryqëzojmë gishtat, inshallah një punë të mirë për 2019. Fat dhe suksese. Inshallah, faleminderit. Me çfarë do luajmë? Unë do të luaj me lojën e puzzle. Hajde. Një vlonjate me emrin Sibora, mi sembra ke atrovato, ke la cantante e... Mendoj se është Dusi Ferrari. Ue, e dia, e dia që një vlonjate do të vinte në trokit, e lidhur fort me Il Mare, Un Mare Due Popoli. Lo sapevo jo, e? Një dhe dy popoli, po. E dia që do e gje që është Gjuzi Ferreri, se në fakt nuk është Gjuzi Ferreri. Po, ka e sa i ngrena ajer ti dhe pas ta i ullë poshtë. O Sibora, do të qaj në njërë aure. Kush është pizza fakt të dytë? Ke një emër të dytë? Jo, mendova se ishte Gjuzi Ferreri në fakt. A, okej, menduam se kishe një emër tjetër. Ja ta shojmë dhe njërë pak foton. Gjuzi Ferreri, me gjithë respekti, në shumë e egrë në ftyrë, kjo është shumë e ëmbël, edhe si personazh. Po në fakt nuk është se duket, o? Po si shiko, ja ku e ke gjithë syri hundën lartë e ke në qëndër të ekranit. Po i nëse nuk më bide në gjithë ati pare, nuk bënë një sens. Gjuzi Ferreri, ke në një këngë të Gjuzit që të pëlqen? Është kënë nga Bangkok, që kërë. Da Roma, Bangkok. Që përri namin për para disa verë. Da Tirana të përshëndesim, fort vitën barë, Sibora. Mirë bapshim, suksese, pacim. Ishala një punë sa më shpejt. Po pra. Ne jemi në ekran, Sara është 20 e kusur, unë jam 30 e kusur, por në fakt është shumë rëndësishme që të rinë të gjenë hapsira punësimi, me fatë që i këtë gjithu. Sigurisht e duhet shumë punë, nëse me Sara ishte pak fatë një anartë, tani do të regoj që do punoj fort, ndryshe për mua, por do t'ishte mi që 2010-a t'ishte jo, paso bën vite, do më thënë e kam të regoj që puna, por u bën vite edhe... Ku ka më mirë që të rinë të punohen, të punsohen edhe të ndajnë energji në atë që duan? Edhe atë që dinë, përveç atë që duan, sepse gjithë kemi nevojë për informacion dhe ide të reja. Po, ka një diplomë edhe është shitë se duket pak ironike, po realitet që ka. Në fakt mund të jetë plot talent për atë shkollën që ka vazhduar. Po, e vërtet. Ka një telefonat, momenti që dëgjojmë pak vete në studio. Përshëndetje. Përshëndetje.
Alo. Mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Me kë po flasim, si quhesh? Me Vladimirin. Vladimiri, ti se ke ide sa i lumtur jam unë dhe Sara që sot nuk kemi thënë asnjëherë ul zërin. Po pra. Më në fund u edukuat. Më në fund e kuptuat që duhet ulur zëri. Çfarë të kthejmë për mbys? Un po kthej Ronaldon. Unë nuk kam një gjë. Hajde më kthe mua. Kot, na se do bëhet shumë lësh. E di ti. Mundova një herë po nuk mundoj. Vladimiri, po më thuaj. Të them unë apo do na thuash ti ndonjë gjë? Unë dua të luaj me puzzle-un, me foton. Gjithë duat dashkan të luajnë me personazhe sot. Hajde ta shkojmë një Vladimir. Italiane, jo shqiptare që ka jetuar në Itali. Okej. Unë mendoj se është Elodi. Unë se njohë këtë e malë që nuk... Elodi, e di, këngët e Sanremo si ka shumë të bukura, Vladimir. Nuk e di nëse dhe ti e lidhur me këtë vajzën nga Sanremo, por nuk është ajo. Më lejo të të jap një hapësirë të voçkët nëse do të ndash një urim për miqtë e tu për vitin e ri, mund ta bësh tani, Vladimir. Hajde. Vladimir? Po të gjoj. Një urim të voçkët për miqtë e tu, familjarët e tu nëse do, mund ta bësh tani. Për shëndes, dy fëmijët e mi dhe gruan time. Ah, bravo. Vladimir, vitë mbarë. Mirë pafshim. Faleminderit. Shumë suksese. Elodin, base si jemi nuk të vjen, por do të rëgoj pasaj në YouTube disa këngë dhe mi bindu një e kemë gjuar e bashkë. Me shumë të si do të kemë gjuar. Sara shumë e lidu më me së shumë ti me muzikën hip-hop, por edhe italianët thjesht ka emrat e fiksuar. Alo! E vërtet. Namin bëjmë me showbizin. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush je ti që vjen këshu, patro kitur fare? Mos me qesh mua, kush je? Unë jam Endri. Endri? Po. Po Endro, po si je mu Endro? Mi ma ju mirë, shumë të mirë jeni të dy, naknoqët. Falemderit, naknoqët. E si e thot naknoqët. Naknoqët. Ti më dukesh pak këshu si Tironës mu, nga je me origjinë, nga të kemi? Tironës jam puro. Tironës puro. Qa hangë të vitrimo, nga të regoj qik? Gjela, qingja, gjona më këshu, si Tironësit. Baklava apo i çfarë? Po, shëndeti. E më lër ta gjej. Ti je 21 vjeç. 20. A je 21 vjeç thot Sara? Jo. 21. Jo. Sa vjeç je? Jo. Sa vjeç je? Ja 23. 23. Jo. Edhe 100. Kam një pyetje. 2019 të gjeti me shoqe apo pa shoqe? I martu më në? Seriozishte? Po? 23 vjeç i martu? Mendova se e një kërë këta përmoshë. Po si futesh detit 23 vjeç kështu, kaj shpejt? Po su lagi, qikë i ku të lagish? Mos më tuaj që kemi dhe i fmi. O e ndri? Jo, akoma, është për fmi. Është erë për fmi, po për dasën tuaj. Kur i martuar, vitin që lam pas, apo? Po, vitin që lam pas, naj. Sa të shkoj dasma, sa argjove? Po, shkoj. Sa? Shkoj, se ne tjeronë si të mua argjojmë pak, mo me thonë drejtët. Ajde, mo lalë, sa argjove pra, qëllon kokë, sa mjero? Mjero, jo mo pa argjojmë miliarda. Uaj, jo po, 20 miliarda, ta ne po exagjerojmë pak. Me që dhe luaj? Që gjithë dasmat. Po, se ju tjeronë si dhe dasmë, mjafton qisë një gjizë o plak, maroj filmi. Po, fix. Hajt, me qa do t'luajm? Me fjallet më? Hajt, luajm me fjallet. Hajt, shara po më gjonë tani. Mirë. Si e kështë e emrin kë? Endri, po. O, Endri, për 10 sekunda në duhet 7 fjallë që nisin me tha. Me tha? Me tha si thana. Si thatë sirë. Me mjaft tani, të dhe. A, ne ti jap një fjallë tjetër të nëzimoj, qik. 3, 2, 1, o tirovë së, pa qëpa. Po. Hajt. Fama... Fana... Fana, pra... Shumë vështia, ma bu... Fana... Fana... Fava... Fala robot... Bravo! Në knashe, edhe ti në knashe! E lunë gjithashtu, shumë po zotin. Më thuaj pak, si e ka emrin nusja, gruaja? CJ. Endri dhe CJ ju përshëndesin vitë të mbarë të dyve. Shumë parinderit. Kalofshit dhe ju sa më bugur, mi u pashit. Parinderit shumë, mi u pashit. Ne zdo martojmi këtë vitë pak po e sigur, se kena punë. Mi u pashit, Endri, parinderit. Ja, shumë e sigur që këtë djali nuk e kështë emrin Endri.
Jo, jo, Endri 23 vjeç i martuar. Ndërkohë që jemi në kontakt me fazën 26. Kemi edhe 4 minuta kohë, po. Personazhi që na ka munduar sot, çfarë ka ndodhur që është mposhtur loja e fjalëve? Mbase, më duhet të luftoj më tepër. Mbase edhe që është shumë enigmatike fakti që jemi të lidhur me muzikën italiane, shohim edhe një regjia, të lutem, nuk është Giuseppe Ferreri, nuk është Elodie, nuk është Elajda Dani, nuk është Arilena Ara, jo. Arilena s'bëhet. Ska lidhje fare me italianin. Në fakt, po të përqendroheni në qendër të ekranit, aty ku ka një ndarje të barazbleshme mes trokit dhe init, syt, vetlla, hunda. Pjesa e ballit, buzët keni aty, kështu që do ta them unë ty kush është. Po jo se dëgjohet, do ngren ata. Po, okay. Tani bën sens. Tani bën shumë sens. Alo telefonata. Alo. Telefonat që na mbetën janë. Në qoftë se gjeni këta të tretë parët, kemi tre të tjerë, kështu që mos u shqetësoni, të vrava çik me thënë. Jo, s'ka gjë, me që jemi këtu. Me këto kthetra. Faleminderit shumë Samsonite Albania për valixhet. Një sot erdhi dhe e tërhoqi. Faleminderit shumë edhe për Kristianon. Mos ta bie Kristianon. Ndodhet në tek, nëse doni një valixhe e cila ju jep garanci shumë e sigurt për sa i përket çdo gjasë fatkesie që ka ndodhur në fluturime. Plot me kode. Dizajni punuar shumë mirë nga dizajnerët e Samsonite, kështu që bëuni dhe ju turist siç ka lezeto vlla, turist amerikan thon ata, ne bëjmë. Po pra me valixhet hajrit. Me valixhe. Nga këto prej rrobe, kështu që të hajrit. Ja. Ndërkohë faleminderit shumë shtëpia Botuse Pegi, faleminderit shumë Verde Watches dhe Stay Fit me Dajti Express, po. Dhe Nina. Patjetër edhe Nina. Kemi një telefonate apo? Pasi jo se kemi, ja ta provojmë. Alo. Telefonata apo ikim. E dëgjova edhe unë. E dëgjuam Sigin që është koha të largohemi. Jemi këtu sot me ekranin, jemi zjarr fare. Po pra, kemi dy biseda sot. E vërtet, detoksin edhe alergjitë sinës ndaj. Kthehemi pas pak me një mjek dhe me një dietolog. Alo. Mersi, faleminderit. Alo. Alo. Ju pafshim. Si jeni? Keq fare. Gjithashtu. Ti dukesh pak me grip në fakt. Të ka zënë gripi? Po. Të shkuara, të shkuara, të shkuara. Shumë faleminderit. Emrin si e ke? Juve Georgina. Georgina, mirë se erdhe. Georgina, nga telefonon? Nga Tirana. Nga Tirana. Po Georgina, ne sot kishim edhe mjekun popullor. Ai përdor çajra ti bimor? Po pra, se folën pak për mirozat. Nuk i kam qejf, domethënë. Po pse Georgina? Po, nuk e di. Do ishe shëruar tani. Me qa po kurosh, ti ishe me ilaqë? Po, për momentin me ilaqë. Do më thonë kam diçka që përdoj për fytin, për bajamet. Mi mos taj okay. Markën tani si të nga bësh e jo, jo. Të shkuara, të shkuara, Gjordina. Po, mami, motra, vlaj, kujdeset dikush për ty, si është shpia kur ti e pa qëtë? Unë për momentin jam me një bep të vogël. O, e pa që me jetë. Shumë falim dirit. E ke djali, ke vajz? Vajz. E pas me jetë, si e ke vendosë emrin? Si muajshe. Si ka emrin? Ajlara. Ajlara. Qarë emra është normal. Po jetojmë në kohët kur vinë mamë katë në telefon, kur e zitetin më të madhe kemi të emrat. Po, si ka vendosur emrin? E vërtet. Po këto emrat me A po bëjnë nami në ma. Ajlara. Ajra. Ajlara në thrisni si e thrisni shkurt apo shkurt gjatë? Ajla. Ajla. Ti është Ajla. Ti është Ajla. Ka Ajla një vla, apo pritër e marë që është jo, jo, jo. është fëmija i parë, okej. Okay. Pritër e marë. është fëmija e parë. Më thuaj pak surpriza me madhe që të solli goca në raport me burin. Do me thënë, të duket buri më i dedikuar, i andron pelenat, si andron pare. Jo, jo. në këtë pjesë me vetëm unë. Vetëm ti, e? po, po. A është e vërtet që kur vjen një bep, çiftet janë në momentin më kritik, s'më ndihmon fare, bëj diçka? Në disa raste, po. Më shumë dhe më thonë për natën, kur nuk flenë që unë bebi. Si janë tunet? Ngrihet do një hera i për biberonin, apo? Po, po, ngrihet, më ndihmon pak. Mirë, që në ka burë pa fjallë. Si të mos ngrihet me Gjorgjinën, gjonë si është Gjorgjina, urgent show. Jo, është vetëm një kështu. Se ka e me burri? E burë e ka e Ngiti. Ngiti? E përshëndesim. Po. Urgent që, urgent, s'ka Jo, jo, nuk ka nevoj për detyrime, e bën vetë me dëshirë. E, normale, normale. E ndjesi detyrë prindërore, Ermal, nuk ka nevoj për shere. Normale se e në ekran, ta pikim qik tani televizorin dhe hajde po. Jo, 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 së është e vërtet. Që ka i sinqerë, Gjorgjina? Mirë, Gjorgjime, qëfar dhe luajmë?
Me puzzle. Më thuaj Gjorgjina që e ke gjetur se ngordë. Nuk e di, ndoshta shpresoj. Jepi provoni. Mendoj Laura Pauzini, ndoshta. Gjina, pse? Gjina, nuk e di. Kishte shumë shpresa Ermalit e këtu më duket. E disa shpresa kisha sepse më ka ardhur këtu nga që sot jeni marrë të gjithë me personazhin. Po pra. Ka ditë që nuk doni fare të luani me personazhin, po sot më thuaj pak ju ngacmon portreti, çfarë ju ka bër kaq të dhënë pas puzzle-it? Nuk e di, thjesht të mendova, nuk e di. Okej. Okay. Thjesht të mendova. Të premtoj, ne jemi 13:22 minuta, nëse do na ndjekësh deri në fund, do ta zbulojmë sepse nuk është Laura Pauzini, por do ta zbulojmë. S'ka problem, okay. Një herë tjetër Gjorgjina. Atë gocën tatë. Faleminderit. Gocën tatë puthet çik te dora, mos i lër njerëzit i puthin te faqa. Shumë faleminderit. Jo, jo, nuk e le fare. Princesha puthe në dorë. Të përshëndesim. Po, patjetër. Shumë faleminderit, gjithmirë. Vit të mbar. Shëndet për gocën. O këto të putra të me kalamaj. Duket kanë i kemi shumë qef goca se sa diem ti. No, të jenë shëndetshëm, po këto të putrat atë keqë të bëf shatë të shtrytësha. Kur vinë mish, po e vërtet, të mërshme, futa një fëmjerë një kështu. Jo, asë për këtë nuk jam, për një inkubator në shtëpi. Po që të them unë? Se ka ca mamka. Ose, po. E izoloj një tantel, si për, këto më duke të exageruara. Po, po. Ose, sa të vinë njerëzit aty ke dera, jepi një nga ato maskat, kështu. E me na, seriozisht e ke? Edhe, e me na, tani, seriozisht. Po, po, apo s'është periudhë gripi tani e dëgjove mjeku. Po këtë putrën jam dakord, po mund t'ja thuash me shumë finesë, të lutem, mos ma pudh gocën në faqe. Po, po shqiptarët e marrin për keq ata, ç'a kujton ai se kush e di ç'a ka mund që s'më lë. Në 2010 do jetojnë për botën thua ti. Po jo Sara shkoa jon, po, tregoje. Po edhe vetëm nuk jetohet më normal tani. Natën e mirë, miropafshim. Alo. Paçim. Alo, përshëndetje. Miropafshim. Si je? Mirë. Me kë po flasim? Na dëgjon nga telefoni, të lutem. Ule zërin e televizorit, përshëndetje prapë të themi Malvina nga telefonon? Nga Gjergjani. Nga? Nga Gjergjani. Gjergjani. Okay. Ere pare, e meriton një duart rokitje, ajde, dhe e kemi një duart rokitje në tani? Për herë të parë... Si kishte emri vajza? Malvina? Malvina? Të lutem ule pak zërin e televizorit. Martina, ule zërin e televizorit, të lutem, të kam shumë gjanë, ule zërin e televizorit. Po, po. Martina, okay, nga Gjergjani, qa bëhet andej? Po pra, ku për Gjergjani? Ftote, po pse po. Ne këtë në Tiranë, platëm nuk e shkuar në pishina, po pra, bape po nxihemi. Atje nuk marë sot, atje janë shumë zetë. Po marim rreze djeli. Sa mund t'je temperatura tani aty, në zonën tuaj? Minus 9 është këtu. Minus 4 ishte sot, jo, 4 ishte sot mëngjes, se ishte tmerr këtu në Tiranë, imagjino minus 9. E dashur ti na ke ndjekur gjithmonë, sot provoj për herë të parë, telefonosh apo ke provuar dhe s'ka ardhur në studio? Jo, sot për herë të parë tani sapo e pava këtë emisionin këtu dhe më fani, a mund ta di çfarë loja është kjo? Po. Po, kemi filmat shqiptar, ne i transmetojmë, ti nëse i gjen të tre titujt na i thua dhe shpallesh fituese. Kemi lojën me fjalë, janë dy shkronja me të cilat, po, ti duhet të thuash 7 fjalë për 10 sekonda me ato dy shkronja që bien. Dhe personazhi në puzzle që kemi thënë është një vajzë italiane këngëtare. Shihe një herë, në qoftë se të duket fytyrë e njohur, na thuaj një emër. Po. Hajde, do luaj me fjalët apo do gjesh gocën? Cila është kjo goca në ekran? Në qofë se gjëndu të luaj me fjallët. A ka ndima? Ka ndim, si s'ka, nuk është Laura Pauzini, nuk është Elodi. Êshtë italiane, është këngëtare, është shumë e re në mosh. Është shumë e re në mosh. Êshtë italiane apo shqiptare? Italiane. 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 Okej, luaj me fjallët, luaj me fjallët, se mund. Hëmbo, regjia këto po i shofa, në erun apo janë vetëm këtu? Po pra. Që shikoj, po. Të luaj me fjallët më mirë? Si? Ate redashur, jo, nuk luan pare. Bëj një urim për vitin e ri. Bëj një urim për vitin e ri, shpejt e shpejt. Ju përshëndes juve. Faleminderit. Faleminderit shumë. Të përshëndesi, faleminderit. Mirupafshim. Mbulohuni mirë, mbulohuni mirë, në Disney Sobën. Minus 9 gradë Celsius. Minus 9. Seriozisht. Si në Rusi. Ciao. Paçim. Si ka qenë krani sot, por sigurisht që edhe gjithë qunat e tjerë këtu meritoj falenderime. Sigurisht, qunat. Alice, Gers, kujtim, mos u mërzisni tani, po gjithve. Krani ka këtë magji, o vla. Alo, e fundit. Alo. Alo, përshëndetje.
Përshëndetje. Me cilin? Përshëndetje. Me cilin po komunikojmë ne tani? Me Andin nga Tirana. O Andi, po ku je mo Andi, ku je? Po pra Andi, ku ishe ti? Ku je mo, ku je? Po ku je mo Ando, ku je mo Ando? E, pra ndaj ma le mua këtë telefonatën. Nuk kërë e ndjeve. O Andi, sa vit që je Andi? 24. 24 edhe 100, ti je i martuar, je student, je beqar. Faleminderit, jam i fejuar. I fejuar. Mbeta Andi me këto dy bijut, që janë handmade, që nusë statet, dashrë statet, do i shkoni shumë mirë, ja shikoj të syra. Hajde vendosi këtu. Te dora e Sarës. Si e ka emrin goca që keti në krah? Goca që kam në krah e ka emrin dhe ajo Sara. Sara. Nuk ka mundsi. Okej, po pse thua e dhe ajo e ka Sara? Po se kam dhe unë pra. Urdhë? Po pse dhe ajo e këtu e ka. Okej, mira. Andi dhe Sara, ju uroj mirë të gjatë bashkë. Kemi ndonjë dasëm në horizont apo i çfarë? Urdhë? Ndonjë dasëm në horizont? Dasëm, dasëm! Jo. Bravo! Me çfarë të gjithë tash? Me çfarë do luajmë Andi? Ne luajmë me fjalë. Okej. Andi mo Andi. S'kisha dyshim. Andi që luan me fjalët. Po doja pra. Edhe unë e kam Sara, ta Angela. Atere, Andi, për 10 sekonda në duhen 7 fjallë që nisin me zo, si zoti, zotëri. Jemi gati, Andi? Pa. 3, 2, 1, pat, shpat! Zoti, zoologjik. Zoologjik. Zogu. Zoti dhe... O, edhe sekondat që mbaruan. Mbaruan. Andi, përshëndesim ty dhe Sarën, falimderit për telefonatën. Ciao. Miru pafshim. Falimderit, knajsi Andi që ishe në studio. Andi ishte nga Tirana, apo? Po, 24 vjeçë. Nga Tirana, Peshkopiç, çfarë numri do ti? Unë dua 300, më mjaftë se duke mi skarë gjozë ashtu. Normal që... Hajde pra, nga Tirana, Peshkopiç, çfarë numri do ti? Unë dua 300, maca kapi veshën, veshë këput, maca ranë luc. Sa të keqë, bravo me Sara, bravo. Shumë barë e nisëm, si të mos me ty këtu që na i thekson që të hënëm për njësi barë. Unë e që ku kem pare, shkëpus tani. Shkëpus zëra port. Po normal që do tani do i kitë. Të përshëndesim shumë telefonusit e fundit, përshëndesim shumë tëftuarit që në ndëruan edhe sot ju, që da kemë diku që nga ora 11. Pa tjetër. Krentonin, një shtan sponsor. Pikim. Pikim to? Hajde bëjmë dhe njërë se sëmësove shumësove. Hajde. Para braba, hajde. Shtetë. And then Mona came in, Mona, when he tried to make me pay the rent. Said, I ain't got no money for you, can I pay my way with these...